Këto nuk janë pamje të blerive në kohë feste, por janë në kohë pandemie. Kjo ishte situata kaotike e qytetarve të cilët po bënin blerje gjatë së shtunës në tregun e fruta perimeve në kombinat. Askush nuk respekton distancën nga njëri tjetri, edhe pse virusi COVID-19 e ka prekur vendin tonë prej disa javësh. Të gjithë janë dyndur për të blerë pa dallim moshe, pasi deri të hënën në mëngjes nuk mund ta bëjnë më një gjë të tillë. Situatë ngjashme me qytetarë të pakujdesshëm teksa blejnë vëret edhe në tregun e fruta perimeve pranë Vasil Shantos në kryeqytet. Efektivet e policisë u bëjnë thirrje gjatë gjithë kohës atyre që blejnë që të ruajnë distancën nga njëri tjetri. A janë të kujdesshëm qytetarët teksa blejnë për të ruajtur distancën me njëri tjetrin? Jo plotësisht. Po. A është e rrezikshme kjo? Po sigurisht është e rrezikshme. Po ju vet, po bëni skakë djema. Po ruajmë se shkon ti çfarë të bëj tjetër. Kemi ku të vëmë. Hat. Doam. Se s'dorim pa ndrën. ABC News bërë një vëzhgim edhe në tregun e Kamzës, ku situata duket disi më e qetë, pasi prania e efektive të policisë ka sjell një ndërgjegjësim tek qytetarët. Këtë e pohojnë edhe vetë tregtarët. E majnë distancën njerëzit, edhe neve bërtasemi fjalë të majnë distancën 1 metër larg njëri tjetrit. A e respektojnë? Po, është e respektueshme. E kanë respektuar nga mëngjesi deri tani me fjalë. Ja ku e kemi fjalë. Shqitja, mi fjalë, pronarja ime, është 1 metër largë me klientin. Po, po e ruajnë distancë. Kjo po ndodhë vetë nga ta, po pas ju thotë policia? Dhe nga njerëzit vetë dhe nga policia. Munohen të rujnë, po kur ka fluks, kemi që të bimë, klientin a duhet, për të largu se largëm do të, kjo është puna. Dhe në shumë që edhe policia po ndërqesë? Policia po punon shumë mirë, në disë në krytë dëtyrës, Po, sa është mundësia, ka është mundësia, s'kem që të bëjmë. Me gjitha të, ka edhe tregje të cilit janë mbyllur shumë më heret se orari përcaktuar nga qeveria, si që është ky treg në zonën e Vorës. Jashtë kameras, ky tregtar shpreh se blerjet janë kryer heret në mëngjesin e së shtunës dhe pas rënjes së fluksit, tregu është mbyllur, për të rihapur sërish vetëm të hënën në mëngjes.